Qa kanë këto të reja që s'po dojnë me jetu me vjerri? Vallahi, një e jemja, tash, aja s'on këto, po Zotin e kem këto. Pej toke, te në qiell, faleminderit për saj. Pa më me dashtë nusën si qikën tonë. A, vallahi, unë e po. Barabar me të e du se është nuse e mirë. Do të me llogarit ti, kur ta marrsh robin e huj, aja e huja ka, do të me llogarit më të bo e jutja, se për djalë tonin pe merr. A keni djem? Po. A e keni nuse, a ki? Po. A je terminuse? Po. A, sa mirë. Qa kanë këto të reja që s'po dojnë me jetu me vjerri? Vallahi, një e jemja, tash, aja s'on këto. Po Zotin e kem këto. Pej toke, te në qiell, faleminderit për saj. Dy djem i ka, si dy ylla, i du fort, i përshëndes, Flamurin edhe Ademin. E s'ka qysh ma mirë për ka nusja. Sa i ki? Një djale kam, të hasret, një nuse kam. A mundet me, a mundesh me dashtë nusën si qikën tonë? A, vallahi, unë po. Se të thonë njerëz është e vërtet vestojnë që ashtu? Ja, vallahi, unë nuk pa tham veç me goj, a di, po pa tham me zemër, se po. E a menon që kanë edhe vjera? Barabar me qika e du, me qikat mija, dy i kam dy qika. Barabar me të e du se është nuse e mirë. Kur e ke po nusën s'pari herë, qka i ke thonë? Kur e kom po s'pari herë, e kom po veç pak. Djali më ka thonë, qa po ta merr menja mam, i kom thonë mam. Unë s'kam me marrë për veti, ti ki me marrë për veti. Si të pilqen ty, si ti jesh ti i knaqt, unë jam edhe më i knaqt. Edhe qashtu ka dalë. E, qka mendon pse nuk po dojnë sot, a kanë faj vjerrat? A menon që kanë faj, se gjithë nusja, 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 nusja. Po pak. Mas je vjerr vetë? Po pak, po. Pak po, edhe vjerrat kanë. Se do të me llogarit ti, kur ta marrsh robin e huj, aja e huja ka. Do të me llogarit më të bo e jutja. Se për djalë tonin pe merr. E dohet pak me respektu. Do të me respektu pak, ato, aja tani, nëse është e mirë, ata afrohet. Nëse s'don aja, largohet. E çka pret ti prej nusës? A don me ta bo drekën, ta si çajin, kafe? Jo, nuk e pres une, po aja vetë e ban. A i thonë heqe? Po. Veç me sy? Vetë e ban. As nuk ja bëj me gjeste, as nuk i dhau presion, po vetë e ban. Lumë dera që e ka qitë. E ka familjen e mirë, edhe nusja është e mirë. E çfarë mendimi ki për gratë apo femrat që nuk punojnë për mon krah burrave? Tash janë të kushtet, nëse ka mundësi me punu, ma mirë është me pos orën e vetë, se me prit veç prej burrit. Se edhe nështë edhe s'mundet me ja dalë. Nuk pa thamë unë që burri s'don grun e vetë me knaq ma shkurt e trop, po, po nështë edhe s'un ja del. E me mujt, me pos mundësi me punu, pse jo? A të kish mbet hatri nëse i kish thonë nusja djalit, po jetojna pa prind, pa vjerri? Jo, s'm kish mbet hatri. Ma mirë është nëse nuk ka dashni për mu, për vjerri pa menoj une, ma mirë është me jetu vetmas edhe kur do me shku, kur do me ardhë. A di pa, qysh me thonë, po, derën hapun me pas, po. Faleminderit shumë për kohën e kalofshi mirë. Qa kanë këto të reja që s'po dojnë me jetu me vjerri? Vallahi, një e jemja, tash, aja s'on këto, po Zotin e kem këto. Pej toke, te në qiell, faleminderit për saj. A mundesh me dashtë nusën si qikën tonë? A, vallahi, unë po. Barabar me të e du se është nuse e mirë. Do të me llogarit ti, kur ta marrsh robin e huj, aja e huja ka, do të me llogarit më të bo e jutja, se për djalë tonin pe merr. A keni djem? Po. A e keni nuse, a ki? Po. A je terminuse? Po. A, sa mirë. Qa kanë këto të reja që s'po dojnë me jetu me vjerri? Vallahi, një e jemja, tash, aja s'on këto. Po Zotin e kem këto. Pej toke, te në qiell, faleminderit për saj. Dy djem i ka, si dy ylla, i du fort, i përshëndes, Flamurin edhe Ademin. E s'ka qysh ma mirë për ka nusja. Sa i ki? Një djale kam, të hasret, një nuse kam. A A mundet me, a mundesh me dashtë nusën si çikën tone? A, vallaj, unë po. Se të thonë njerëz është e vërtetë veç thojnë qashtu? Ja, vallaj, unë nuk pa tham veç me goj, a di, po pa tham me zemër, se po. E a menon që kanë edhe vjerra? Barabar me çika e du, me çikat mija, dy i kam dy çika. Barabar me të e du se është nuse e mirë. Kur e ke po nusën s'pari herë, çka i ke thonë? Kur e kom po s'pari herë, e kom po veç pak. Djali më ka thonë, çka po ta merr menja mam, i kom thonë mam. Unë s'kam me marrë për veti, ti ki me marrë për veti. Si të pilqen ty, si të jesh ti i knaqt, unë jam edhe ma i knaqt. Edhe qashtu ka dalë. E, çka mendon pse nuk po dujnë sot, a kanë faj vjerrat? A menon që kanë faj, se gjithë nusja, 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 nusja. Po pak. Masi e vjerr vetë? Po, po pak, po. Pak po, edhe vjerrat kanë. Se do të me llogarit ti, kur ta marrsh robin e huj, aja e huja ka. Do të me llogarit me t'u bo e jotja. Se për djalë tonin pe merr. E dohet pak me respektu. Do të me respektu pak, ato, aja tani, nëse është e mirë, të afrohet. Nëse s'don aja, largohet. E çka pret ti prej nusës? A, a don me ta bo drekën, ta si çajin, kafe? Jo, nuk e pres une, po aja vetë e ban. A i thonë heqe? Po. Veç me sy. Vetë e ban. As nuk ja bëj me gjeste, as e, nuk, nuk i dhau presion, po vetë e ban. Lum dera që e ka qitë. E ka familjen e mirë, po. edhe nusja është e mirë. E çfarë mendimi ki për gratë apo femrat që nuk punojnë po mon n'krah t'burrave? Tash janë kushtet, nëse ka mundësi me punu, ma mirë është me pos paren e vet, se me prit veç prej burrit. Se edhe ndoshta edhe s'mundet me ja dalë. Nuk po tham unë që burri s'don grun e vet me knaq ma shkurt e trop, po, po ndoshta edhe s'un ja del. E me mujt, me pos mundësi me punu, pse jo? A të kish mbet hatri nëse i kish thonë nusja djalit, po jetojna pa prind, pa vjerri? Jo, s'më kish mbet hatri. Ma mirë është nëse, nëse nuk, nuk ka dashni për mu, për vjerri pa, pa menoj une, ma mirë është me jetu vetmas edhe Kur do me shku, kur do me ardhë. A di pa, qysh me thonë, po, derën hapun me pas, po. Faleminderit shumë për kohën e kalofshi mirë.